përshëndetjen zënës të dashur. Ne sot po ritakohemi që të rikujtojmë kohën e ardhme të foljes dhe të shpjegojmë drejtshkrimin e foljeve në kohën e ardhme. Gjithashtu, do të lexojmë së bashku një vjersh, kopsht i jashtëzakonshëm, dhe do të dëgjoni një përmbledhje nga tregimi Mesnat në Hën. Kujtojmë, folja në kohën e tashme tregon një veprim që ndodh në momentin kur flasim. Mami përgatit drekën. Ndërsa, në kohën e ardhme, mami do të përgatit drekën. Ne së bashku tani do të zgjedhojmë folje që mbarojnë me bashtingëllore. Unë do të përgatit, ti do të përgatitësh, ai do të përgatit, ajo do të përgatit, ne do të përgatitim, ju do të përgatitni, ata do të përgatitin, ato do të përgatitin. Të zgjedhojmë edhe foljen stërvit në kohën e ardhme. Unë do të stërvit, ti do të stërvitësh, ai do të stërvit, ajo do të stërvit, ne do të stërvitim, ju do të stërvitni, ata do të stërvitin, ato do të stërvitin. Foljet që mbarojnë me të në kohën e ardhme e ruajnë shkronjen të. Edhe një herë të shohim foljen vallëzoj në kohën e tashme. Ai vallëzon së bashku me ne. Ndërsa në kohën e ardhme, ai do të vallëzoj së bashku me ne. Mos haroni mbaresën ë në vetën e tretë njejës. Koha e ardhme ndodh atëherë kur veprimi nuk është kryer ende, pra do të kryet në të ardhmen. E ardhmja mund të jetë më vonë, nesër, pas një jave, pas një muaj dhe të tjera. Gjithashtu, ne dim që folja në kohën e ardhme gjithmonë shoqërohet me pjesën do të. Atëherë, ne së bashku po shohim një figurë shumë interesante. Po shohim një pemë e cila rënjën e ka lartë, ndërsa degët i ka poshtë. Në fakt, ne kemi mësuar në lëndën e diturinë natyrës, por dhe kemi vëzhguar në jetën e përditshme, se bimët i kanë rënjët në tokë. Ato shërbejnë për ta fiksuar atë në tokë, si dhe për të thithur ujin dhe kriprat minerale. Në figurë nuk është kështu. Atëherë, ne së bashku do të zbulojmë përse kopshti është i jashtëzakonshëm. Kopshti i jashtëzakonshëm. Ne në fshat kemi një kopsht, si ai nuk ka askund. Pemët rënjët i kanë lartë dhe degët për fund. Në për pem sriten kokra, po majmun rriten, me besht varen në për deg edhe koloviten. Qëfar shihni në figurat e dhëna? Cilat kafsh janë aty? Qëfar ju duket të çuditshme në këto figura? Për të lexuar vazhdimin e vjershës, lexojeni në faqe 215 në librin Albas. Tregimin Mesnat në Hën po e bëjnë më interesant Eni dhe Gjeku. Ata të dy, me kaloshinin hënor, bën një udhëtim në Hën, ku që ditën nga pamja krejtësisht ndryshe. Atje pan hënën, ata kur nuk ishin vizituar një vend ka që pan gjyra. Mungon të gjelbrimi, pemët, uji, ret dhe kaltërsia e qiellit. Ata aty pan një flamur amerikan. Gjeku mendoj me vete se flamurin ndoshta e vendosën astronautët e parë që kanë zbritur në hënë. Me hapat e parë, ata shkelen bi vendodhjen e zbarkimit të parë në hënë dhe pranë flamurit amerikan gjetën një mbishkrim. Eni e lexoj me zë të lartë. Këtu, njerës nga planetit tokë vunë këmbë për herë të parë mbi hënë në korek të vitit 1969, m.k. Ne erdhëm në emër të faqes për tër njerëzimin.
dhe atyre ju pëlqej shumë ky mbishkrim. Ata të dy vendosën që të njëjtin të shkruajnë ata duke shtuar poshtë se ata janë fëmijët e parë që erdhen në hën. Mbishkrimi i tyre ishte, nga planeti Tokë, ne erdhëm në emër të paqes për të gjithë fëmijët. Po ju, sikur të shkonit në hën, cili do të ishte mbishkrimi juaj? Miru pafshim, zënës të dashur.